Të nderuar shikuesi që u paralajmërova në hyrje të emisionit, sot do të flasim për fotografin. Sa ka evoluar me kohën, çfarë fotografi po realizohen sot, do të flasim me të ftuarit në studio. E të ftuar sot kam zotri Luan Dizdarin, fotograf, mirë se erdhët. Mirë se vjen. Dhe po ashtu Artan Korenicën, fotograf, mirë se erdhët. Mirë se vjen. Kemi vendosur të flasim sot për fotografin dhe fillimisht nisim me ju, zotri Dizdari, si profesionist shumë vjeçar në këtë fushë. A mund të na tregoni çfarë domethënie ka fotografia për ju? Po, sigurisht keni ndi që një fotografi flet sa 1000 fjalë. Mas shumë ti, po mendoj ka vlerë më të madhe mbas disa kohe. Atëherë ka vlerë ala më të madhe. Kush po bën fotografi sot? Çfarë tematika? Sot do bën fotografi i madh dhe i vogël, për shkak që i kanë telefonat. Janë kuptimin që në vetë faktin që kemi tash mënyrën digjitale me fotografu, kështu që bojnë njerëz fotografi shumë më shumë se sa përpara që kena bëu. Tematika tash ti s'di çka më thonë për shkak se varet edhe prej fotografit, tematika ka të ndryshme. Unë për veti jam për momentin Çka pëlqeni të fotografoni ju? Fotografi dokumentare më pëlqejnë shumë, dhe më thonë edhe pse i përkas shumë më shumë punoj me fashion, po që fotografi dokumentare më pëlqejnë më shumë për shkak se me fotografi dokumentare e ka një sa të bukur që nuk i nevojë me i drejtu, në kuptimin që çdo që është çaj personi ose çaj momenti edhe e nxan çat moment. Ja, i moment nuk është diçka që mundesh mi drejtu, mi thonë kthej pak kështu ose bën kështu ose ta bëjmë edhe një herë, është e momentit. Edhe për mua që fotografi dokumentare janë shumë më të fuqishme se cilat do fotografi. Dhe ato kanë tematika të veçanta. Edhe ato kanë, po, është për çfarë do të them varet çka je të fotografu dhe ka një fotografi reale, është momenti të bash real kështu. Kthehemi pak në kohën e mëhershme, zotri Dizdari, ju keni punuar natyrisht. A mund të na tregoni si ka qenë ajo kohë sa i përket fotografisë, cilat kanë qenë kërkesat, si janë bërë fotografit, kanë qenë njerëz ata të cilët vetëm në për festa janë fotografuar, ndoshta shkaku që edhe mënyra e jetesës ka qenë ndryshe, kostoja dhe detajet të tjera. Bash përkundrazi unë fotografu më shumë. Fotografu më shumë sidomos në studio, po edhe vetë me aparatat e tyre. Edhe se kam pas ide si punohet fotografia, kështu që fotografit bardhazi unë punuar me një laboratorium, një dhomë e vogël ka qenë, edhe ka qenë aparati zmadhus, 2 taste kanë qenë zhvilluesi edhe fiksiri. Ndërkohë po i shohim edhe fotografit që i keni sjellur. Po, kjo është një laboratorium që po shihni. Aparati zmadhus është ajo, edhe janë 2 taste aty anash. Kështu poshtë prej aparatit zmadhus është maska ku fut letra aty, pastaj e ki eksponu, varësisht prej dishmërisë filmit sa ka qenë eksponume, në 3 sekonda, pastaj e ki futur në zhvillues, e ki zhvillu, ka duhet me qenë një dritë e kuqe që po shihni aty. Ato e ki vrej sa është në zi, edhe në atë moment kër e ki pa që është mjaftueshme, e ki futur në fiksir, ka qenë dërpresi, që mos më zhvillu fotografia më shumë, mandej nuj. Po, sidomos filmat, gjatë zhvillimit filmet ka qenë një dritë shumë ma e vogël, sa gaca e cigarës, dhe e ki afru filmin e ki pa sa zhvillu. Shpesh ka ndodhë me sa më prish drita, edhe o dushim me cigare, bile bashkë prej që ateshit më ka me duhani, so dushim edhe e cigare me afru, me pas sa është zhvillu filmi, edhe prej ateshit edhe duhani pa të bet, edhe mande e fotëshem fiksir, fiksoj shë mirë, duke mula mirë, disa ko mande me virë, mu terë filmi, ka që një procedur shumë ma e gjatë, po aty bashkë mjeshtria o tregoj ke, se tash për tash po shohën telefonat gjithat po si po ka. Do të flasim edhe për këtë pjesën. Natyrisht kuptuam se si janë zhvilluar fotografit, Artan, ndërsa në kohën e digitalizimit apo në këtë epokë. A ka ndihmuar që të ngritën vlerat e zhvillimit të fotografisë, apo si mund të na shpjegoni? Po tash ashtu nuk kisha mujt me gjetë a janë ngrit vlerat, po çka është ngrit e dini sa të sigurt. Vlerat e zhvillimit të formatit të fotografisë flasim.
Po nëse jetu më pyta është ma e mirë si fotografi digitale apo ajo, unë kisha me thonë, filmi nuk e zavendëson kërkush për shkak se është film edhe unë e kum pas fatin që kum studiu për zhvillimin e filmit me dhomën e me krejt dhe to, dhe më thonë një periudhë shkurt kum punu edhe unë me film, po prapë se prapë jam ma shumë më pëlqen digitale, për shumë arsye për shkak se është shumë ma e shpejt si proces, është shumë ma e lirë kosto, edhe ki mundësi me pa drejt për drejt shkajtë, po tu fotografu dhe ki display-in që mundesh me e pa shka është të ndodhë aty për aty. Për para u desh me ditë gjithë shka për menç ose një formë u desh me matë dritën fix për me e qëllu, edhe për me ditë shka ki bo, u desh me shku në zhvillime, në fund krejt e ki po fotografit e mira. E tash një farforme është shumë ma e letë dhe për mu digitalja është ma e mirë për shkak se është ma e shpejt. Po nuk jam për një arsye për digitalen se janë bo fotografa shumë pa studiu asë një ditë. Mu që kja pak e së më lodhë, pak e dim se për shkak se kujton që e bën një fotografi edhe të na... A mund të nga spjegoni tash të aspektin profesional të fotografimit dhe jo profesional? Ku qëndron dallimi këtu? Nashta unë për veti mu i me pa në bazë, kër e bën një person një fotografi mu i në bazë të dritës, unë për veti e vlerësoj dritën shumë. Gjithashtu përveç fuqia e personit që është në fotografi e kretë, por nëse folim për fotografinë, unë për veti e vlerësoj dritën në kuptimin që ka një logjik, ka e ka pru qatë dritë. Edhe pse e ka pru qatë dritë, se cila e ka një arsye dhe unë për se cilën person kur du me fotografu, e di sakt cila dritë është ma e mira për qitë person për shkak të ftyrës, për shkak të hijeve, qysh e prejmë, qysh e bojmë. Edhe më thonë që aty është që ajo që unë për veti e vlerësoj një fotografi profesionale kur e din ti qysh e ki bo. Dhe nëse të pës qysh, a mund është ma spjegu, nëse e din logjikën e dritës ka ato ardhë, atër okej ka. Por nëse e bën një fotografi dhe të thua apo të pëlqen se e ki në zonë të rastit, tash që tu unë për veti e bëj dallimin me profesionale dhe me amator. E ma e keqja po është që të na është që kja sakt të ndodhë gjdo ditë e ma shumë që okej e merr një aparat, fotografon edhe kretë mendojnë që për nësa fokusit të tillë, background është trubull dhe fotografia ma e mira, që kja është të servu për momentin, për shkak se qaq dijim, nuk dijim ma shumë, edhe mendojnë që qaja është fotografia e mirë. Unë kretë shka është mesazhi jam është që në një drita s'ka kufi, edhe kuptimin që është shumë mirë pak të më hullum tu, me mësu, më bo pakes, më bo fotografia pak ma e mirë se jo me fotografu që kena fotografu vitet 99-2000 që bërit. Aso kohë me mënyrën si keni punuar dhe me atë teknikë zotëri Dizdarit, çfarë ka ndryshuar? Është më lehtë të zhvillohen tash të fotografit? Normalisht jo tash shumë ma lehtë, zhvillimi i fotografive është plotësisht automatizuar. Nuk ka nevojë me ditë krejt qysh ki me kuadru, do të më përgati qka ki me fotografu, qka ki me kuadru, driqimi, qka ka në tavolina, apo qka përdiju në qka e më tu fotografu, do me thonë mësë me marë, se anë e palit do është gjithë me qenë komplet me pregadit, edhe më ndej me fotografu. Tash po fotografon, përshe, që kjo po pegoj, kesh ki dalë, këtheu, këdej, më ndej është aparati cili automatikit për ta regulon edhe ndryshimin e gjithat. Atër e duke me krejt me dit, për me qka qysh ki me bo, edhe me kuadru tamam, edhe me një shkrepje me pas tip-top. Po dallimi është tash që edhe prej filmit dhe digitali, që digitali është me 4 ore, në një 4 ore, nëse e rritim, janë 60 pika gjelbërta. Janë 20 janë dverda dhe 20 kuqe. Tash nëse drita e kuqe depërton në pikën e gjelbërt, nëse gjyra e gjelbërt e kuqe depërton në pikën e gjelbërt, atër nuk regjistrohet. Që ta dallimi për ato është fotografia digitale pak ma metalike, si po thojnë tash televizive. Dhe është që aty dallimi, kurse filmi e ka pas 3 shtresa, emulsione, se cila veç e ka marrë, gjelbërtën, kuqen edhe dverdhën. Edhe s'ki pas problem, ka qenë shumë fotografi ma naturale, ta shumë fotografi ma metalike, po është shumë ma lehtë me fotografu. Qka po vrejune si, po mënej, ndugoj që po punoj, po shoh që njerëz që po fotografojnë shumë shpesh, edhe po shohin gabimet e veta, edhe po fillojnë mu përmisu. Dikush e ka synin ma të mrehtë, edhe po ditë tamam qka, e dikush nuk e ka, po dikush po e përmisun e laj, ma nej veç kata po mësohet. Vrejnë sene që s'ka dit, apo i tregon dikush e keq kështu, keq ashtu edhe po përmisun. Duhet mjeshtri apo profesionalizëm në këtë fushë Artan? Për të nxjerrë një fotografi artistike? Përvoj. Kur gjë tjetër përvoj, edhe unë e mendoj që është krejt se nisna prej vetës, se fillimisht im konë si drejtori fotografi, si kamerman, gjithashtu e kom fillu në RTK, kom punu vitin 99-2000,
edhe mos e kom kalu në fotografi, po pse e di që është shumë përvojë për shkak të eksperiencës teme që unë një 10 vjet i kom kalu në New York edhe kom pas fatin me pas një profesor Fadil Berishën që kom ndaj shumë afër tij, edhe kom pas që përvoja eksperienca të mëson përveç pjesë teknike të cilat mësohen, po synin edhe për me bëni fotografi të mirë duhet mu eduku në rastin tam që unë kom pas një profesor shumë të mirë edhe eksperienca e tij më ka bo me i zgjedh tash fotografi shumë e mirë edhe më s'mi thonë se cilës fotografi e bukur, po e mendoj shumë herë. Është art? A është art? Po, me kalimin e kohës, po, prap. Duhet ta duash, sigurisht? Jo që duhet ta duash, po është pasion cilën unë për vete për se cilën fotografi, po arë që kem të folë që thaj se shka e veçan një fotografi, për mu e veçan se cilën fotografi është një pjesë e shpirtit tam në atë fotografi, dhe në ka fotografi ma e keqja në botë, prapë se prapë e ka pasionin tam, e ka shpirtin tam rena. Do të preferoj të ndjekim një kronik të përgatitur nga kolegja Teuta Mujaj, e cila sjell një material se si bëheshin fotografit dikur dhe si bëhen sot, dhe kthehemi më njëherë pas me bisedën në studio. Jo rrallëherë kemi dëgjuar se fotografia flet sa një me fjalë. Në çdo fotografi fshihet një histori apo kujtim, të cilat në të shumtën e rasteve ato na mallën gjejnë. Nëpërmjet fotografive, kujtojmë momentet e ndryshme të cilat i kemi përjetuar në raste të caktuara. Pra, fotografit për shkak të vlerës që kanë, asnjëherë nuk e humbin rëndësinë. Dikur fotografit i shikonim në për albume, ndërkaq në ditët e sotme ato më tepër i postojmë në për rrjete sociale. Krahasuar me të kaluaren, interesimi për të rregulluar fotografit ka qenë shumë më i madh, ndërkaq sot është krejt më ndryshe. Fotografët thonë se fotografit më nuk bëhen sikur dikur, por vetëm ato të rasteve të veçanta dhe jo në numër të madh. Besim Zogaj, fotograf nga Prishtina, tregon për ndryshimin e fotografive ndër vite dhe interesimin dikur dhe sot për t'i rregulluar ato. Në kohën kur kena fillu ka qenë fotografia bardhëzi, që kanë punu me dorë. Masa ndena me kalimin e kohës, në vitin 92 kena mbrime me kolor, deri në 2002-ën, kurse në 2002-ën ka fillu digitalizimi i fotografisë, i cili është edhe sot më i përhapur se në atë kohë. Sot më shumë përdor mënyrë elektronike se sa në printime. Printimet janë shumë pakta. Koha ka bën vete. Në kohën e sotit më shumë shtypet ndonjë dhuratë për një fotografi dikon ose ndonjë smadhem në print ose dikoj. Shumë më pak për të kujtuar diçka ose për të ruajtur diçka rreth fotografisë. Zoga i thot se fotografit në album kanë rëndësi të veçantë. Albumi është më afatgjat, më jetëgjat, kurse rrjetet sociale janë të kohës shkurtë. Rrjetet sociale dhojnë mundësinë përhapjes mirë, po jo të rujtës. Ky mështri është një Arian Dervina, i cili ka zgjedhur disa fotografi, ka qenë në Amerikë për pushime, edhe ka bërë disa fotografi më shumë, për ndryshe kur janë kësajde pak më pak. Ai ka shpreh interesimin që t'i ruaj kujtimet e veta, nëse ka bërë gjithat rrugë dhe gjithat mund, ka pas dëshirë me i shtyp të gjithat, të një sasi e limitume, cila një ka dha mundësia me i shtyp. Fotografi Besim Zogaj vazhdon t'i ruaj aparatet e vjetër me të cilët ka punuar në fillim të karrierës së tij. Këta e disa prej aparatat vjetër që kena punu që kena startu si për kë, të kënë vitin e 87 të këmë ble. Masa nena e në shkutyp avancu, edhe kjo ka qenë seria fundit e Nikonit F100, i cili ka qenë 2001-ën. Dhe mas 2001-ës kena kalu në digital, që të nga kanë dha mundësi matë mira dhe matë leta për me punu, si Nikonit dhe në 10-7.000, kurse tash kjo është shumë më avancur pe aparatat tjerë, është Nikon D800, i cili ka 36 megapiksel, edhe ka mundësi të shkrepjes shpejta, edhe ndryshimi të mirë, edhe të kvalitetit shumë më të madh.
kanë qenë shumë trona atë kohë me përdor, me krahasu me këta të tjerë. Tu bëhet hapja filmit, edhe filmi është vendosur këtë pjesë, edhe është lidhur me mekanizmin këtina, atëherë nuk ka qenë me bateria ose digital diçka, ka qenë me mënyrë manuale, edhe me fotografu, po do është kohën e dritës, shpejtësinë për më realizu një fotografi e cilësisë më të mirë. Shiriti ka qenë 36 poza, të janë 36 mm shtirë, ose me këta aparatë digital full frame si tojnë tashtë. Me film që mujtë mi nxerë 36 fotografi të sukseshme, kurse ta më tjerët ka qenë humbje 1-2-3. Po, filmi është rujt edhe është përdor disa herë, ka qenë mundësia këtina ma mirë me rujt se sa digitalit tashtë, nuk ka pas mundësi të zhduket ose diçka, ka mujtë me dështu një fotografi, po shumicën e fotografive kanë qenë ma pasë. Edhe kanë pas vlerë ma shumë, më rujt ma shumë, më dashtë ma shumë, kurse tash fotografu është disa herë për me zedh një. Është shumë ma praktike, ma lehtë se sa makina tjera, që kanë qenë ma herët. E banë skanimin edhe ndryshimin edhe eksponimin në mënyrë automatike, kurse përpara do është me këshyrë filmin me ditë sa me dhonë ndryshim, sa me dhonë blend, sa me dhonë ekspozim. Janë shumë raste të ralla, rinia shumë pak i përdor. Ma shumë njerëz që kanë moshës 20 vjeçare për pje. Këto janë disa mundësi që jep makina. Mund është për shembull me i korrigju, me i hek, me i printu, me i shtu ka 2, me i rrit. Krahasuar me të kaluaren, interesimi për rregullimin e fotografive është dukshëm më i vogël. Numri printime bëhet më i vogël tash. Shumica printime që bëhen për shoqës së miq. Më shumë të që shtypet kur i kanë darsmat, po edhe aja ka fillu të jetë limitune për arsye se ka mundësi bortja në CD, disk, USB e kështu. Është ma pak limitune. Nuk ka në farë kohë që me thonë kjo sezon ose kjo sezon si për pare se kanë qenë shkollat ose punë tjera, tash ma pak. Fotografit shpesh kanë edhe mesazhe shumë të fuqishme, pa pasur nevojë për tekst. Roli i fotografisë vazhdon të jetë i madh dhe i pazavendësueshëm, por sot ka një dallim në formën e përpunimit dhe e shpërndarjes së tyre. Nëse dikur janë dashur orë e ditë të tëra për të realizuar një fotografi, sot ajo mund të bëhet për disa sekonda fal teknologjisë. Por pyetja është kjo, nëse fotografia ka vlerën që kishte në aspektin artistik. Do qëm kronikën e përgatitur nga kolegja të Uta Mujaj, zotëri Dizari, po mundoheni të ruani vlerat artistike të fotografisë, mbase tani ka shumë mundësi për ndërhyrje? Po tash fakt që i rujmë gjitha fotografi që janë pak ma artistike dhe mundësia e madhe tash është përpara kena pas laboratoriumin, tash është Photoshopi i cili na ndihmon me emrinat kvalitetin cila ka qenë përpara si filmi, sa aty mundesh me manevru shumë. Kemi arhivin, gjitha fotografit ekzistojnë, që asë një fotografi prej bas luftës, ne i kam gjitha se para luftës, në kanë shkatru skema asë një. Artan, preferoni të përdorni ndërhyrjet në fotografi, mendoj qëfar do të qofshin ato? Po, në varet dhe për fotografisë, po për shembull që prapë që folim, nëse bëjmë fotografi pak dokumentare, bëjmë në ekspozit, nuk ka logjik me prek, me ndërhy, me Photoshop, po këto tjera, deshtem ose deshtem, e kemi një farë, është obliguese për shkak se është digjitale. Mase është digjitale, e ki dhe mundësin me i përmirësu disa gabimet vogla që nuk i sheh gjatë procesit fotografimit. Unë për veti e punoj Photoshop, po mendoj që jam një prej atënve që punoj tepër mirë Photoshop, edhe e ruj personin shumë mirë, edhe fotografitë e mia, rrallë kush mundet me i dallu që është të punu në Photoshop, për shkak se mundona me udo kësa ma natural, me rujt personin, mos me deformu, as mos me, si tash që kena një 90% fotografive, me filtera në ftyra, si që jenë bo kritikat si motra,
një farforme për shkak pse prap dalim të eksperienca jeme me Amerikën që nuk lejohet qaq shumë edhe me punu keq. Për ndryshe edhe për Photoshopin kum studiu qysh me punu fotografinë në retouching me bo. Do të të përdoret në formë reale. Në të kaluarën është preferuar që fotografitë e realizuara natyrisht të krijohen apo të ruhen në fotoalbume, po ndodh edhe në këtë kohë zotëritizare, ka njerëz të cilët dëshirojnë t'i mbajnë fotografitë kujtim? Po ka, besa shpesh më ka ndodh, sidomos gjyshrit, vinë fotografitë e nipave, jo marrim fëmijëve tëne, gjitha fotografi që i kanë në telefon edhe në kompjuter, i mbledhin me një folder edhe binë prej 1 vjeç, që shkalin deri 7-8 vjeç, i bojnë si dhurat nga 1000 fotografi edhe shumë edhe i kom printu, sidomos gjyshrit ata janë, e gjyshrit janë më të interesu me pasën letër. Kjo gjeneratat e vjetra nga se ndoshta gjeneratat e reja kanë mundësi dhe kanë njohuri për t'i ruajtur në format të ndryshme digitale. Po, fakt, jo në mësu, po është tjetër me pasën letër. Edhe prap nuk është e sigur, dhe më thonë se ti i runë, unë i kam një 10 harddiska minimumin, po është problemi që me kalimin e kohës harddiski ose nuk dhezet, ose fshihet, që gjithmonë printimi është i printim, që edhe unë preferoj njerëzve printani, vetë jam ai person cili që sajmë të mbledh të e boni folder si du mi qumë i printu, po printimi është me atë gjithmonë printim. Po këto digitalet në për harddiska me kalimin e kohës fshihen. A o që ashtu? Po normal që edhe fshihen, edhe në harddiska, edhe flesha, edhe CD, edhe ato CD-ja mujnë më gritë, po unë s'po mujnë mi kuptu shkojnë, bojnë 200 poza 300, ma në i mbledhen edhe jesin. 5 fotografi, një të pushimit mi afton mi printu. Po njerë po habitën, besa edhe njerë më pa tregu një fotografit një hotelit, edhe i kesh ofër 2-3 fotografit në telefon, e lype, dikur u dorëzu, më falë thasën PG. Okej, të kisha në album është ndryshë. Fotografia bardhëzi në korat të kaluara ka qenë simboli kohës. Tashti preferohet bardhëzi apo preferohet më shumë fotografia me ngjyra? Jo, tash ndoshta çka po di, kombindje që tash po shohim vetë kollor, edhe s'po na duket ç'është interesant, ka shumë njerëz që po lypin edhe bardhëzi, më artistike pi duket. Unë zakonisht i bëj bardhëzi kur e kam një koncept, për shembull kur bëj fotografi që i kena krejt vizualisht lookin që i kemi qasi stilit të vjetër, dhe me këshim nëse vendosim diku viteve 50-60 qasi looki, atëherë bëj bardhëzi, po ndryshe, s'kam nej dëshirë të madhe për bardhëzi. Ndërsa ju? Po, varet prej personave, s'do me thonë që une, apo varet, ka fotografi që ja vlen me këthy bardhëzi, që ka mësi, po kitë varet që qëfar fotografie, që ka përdo me paraqit me ata, qaj është kri. Ndërsa, gjithë ky digitalizim kove të fundit, ka ndihmuar në anën tjetër që fotografit të marrin për masa ndërkombëtare, flasim për fotografi jo të rëndomta, mirë po fotografi të lajmit, të qastit, fotografi që bartit mesazh. Artan, së fundmi për ndër të 10 vjetorit të pavarësisë, New York Times ka publikuar një fotografi tuajën dhe kjo do të thotë që në një farë mënyre koha e digitalizimit ka ndihmuar që përmes fotografisë të bartët mesazhe. E vërtetë së ndryshe, qysh kish mujt me shkuaja fotografi deri atje, ose qysh kishin mujt me e pa. E bukur tash është që na bëjmë fotografi dhe i rrshojmë rrjetet sociale, ku i intereson pak më shumë, për bëzi që mundet me gjetë në Google, ose kudo që, më thonë, komunikimi shumë më i lehtë, dhe mundesh me ja nis dikujt fotografinë shumë më shpejt në email, po mundesh me apliku në për festivalet të ndryshme të fotografisë, që mundesh me qush tash në fundit në Berlin, ku më apliku me një fotografi, kështu që pres nuk e di çka ndodh, po po e kemi mundësinë shumë të mirë për me dasht me publiku punën tonë. Gjithashtu Facebooki, Instagrami, këto janë mo tashti për mu për veti, më kanë një mu shumë tepër, për shkak se njerëz mujnë me pa punën tonë, s'ka nevojë me pas, s'ki nevojë me u taku, me e shpjegu çka fotografon, me të pa albumat, për shkak se mund në Instagram temi mund me himi pa punët e mia dhe e din kush jam dhe çka bëj. Fakt është që kjo digitalizimi ka një plus të madh se gjatë luftës, unë e di, lufta kjo, edhe jasharin kur patën vra,
u doftëm i printu të une, policia më patrethu gjithani që të mërën buk ishte në fotografit, deri sa kanë mritë njeri dur për me shkip me shku ato fotografi në Amerika, po shumë problem. Tash është fakt që do diçka luft, je fotografar, as ki nevojë të fotografi, as kur gjo, po me në mënyrë elektronike për cjell ku duhet. Do thotë ndikimi i fotografisë në kohrat e sotme është më i madh se në të kaluarën dhe kjo fal mundësisë teknologjike. Qashtu t'i bjen, jo një farëforme, por qashtu është fakt që e kena shumë ma letë dhe mu i me ndiku dhe mu i me dhonë mesazhe shumë ma shpejt. Qëfar mesazhe i keni bartur përmes fotografisë e cila është publikuar në New York Times? Po, aja fotografi ka të bëj me një gru që i ka 5 anëtarë të familjes zhdukun edhe unë jam të punu në atë ekspozit, e cila quhet Pritja, edhe aja është që i ku më ndëgju si ngjarje që ka qenë e vërtet që aja gru për një kohë të gjatë e ka shtru bukën që shtu të tavolinën, që i ka pritë ata njerëz dhe unë. Këtë që e ku mbo është një fotografi që e ku mbo që një gru është i pritë që u bon 16-17 vjetë, është i pritë familjarët e vetë me ardhë. Është ideja që saj fotografi që është pritja, me të kriju ndjenjen, që ka dhe më thonë me e pritë dikon, që ka dhe më thonë me e pritë familjen, edhe më konë në sofer vetëm edhe veç me pritë. Që ka u konë mesazhi edhe paka shumë, që gjithmonë e diskutoj, për shka ka të bëj me drejtat njerëzit, pse ka të bëj me drejtat njerëzit, se secilit në planet mundet mi u zhduk dikush, mi hub dikush. Edhe është ndjenja veç që aja pritja, dhe më thonë, familjes kësaj ja kanë marrë burrin me 3 fëmijë në shtëpi, as nuk i ka pas, as nuk kanë konë ushtar të shikës, as kriminela, as kur gjon kuptimin që veç në shku në shtëpi kanë marrë, pa asnjë faj edhe më nuk i kanë kthyr. Dhe përmes fotografisë është mundësuar që në këtë kohë bota që një këtë histori. Jemi në minutat e fundit dhe do të doja nga ju dy për gjithë ata që dëshirojnë të realizojnë fotografi ndoshta për t'i mbajtur kujtim ose qoftë për momentet caktuara, çfarë ju preferoni? Ti ruajnë, ti realizojnë, si ti realizojnë, si ti zhvillojnë? Pa tjetër mi zhvillu. Mi zhvillu, mi printu me pas, që të fotografit më të mira, i mjetë kujtim. Tash, nëse folim për profesionista që dojnë më bo profesionista, unë e kam veç një mesazh, kisha dëshiru se cili mu largu pi Kosovës, sa ma shpejt që është e mundu, më shku me studiu jashtë për fotografinë, se ka shumë rëndësi edhe studimin për fotografinë. Këta tjerë ta mi zhvillua, mi rujt, edhe unë jam e mendoj që duhet gjithçysh me një printu, bile sa ma shpejt që është e mundu, për shkak se i runë për gjithmonë, njëjtë si unë para së di për një 5-6 muaj kështë të tezja dhe i qiti një 2 kësi të mëdhaja me fotografi dhe keni ndjenë shumë e bukur një natë që nuk e harroj fotografitë e printune të kretë familjes që për mu ke shumë e bukur. Që tash nuk e din të ardhën që kam i qitë djallit tam hardiskin, unë shtu që ma mirë printoni. Unë ju falemderoj shumë që ishët pjesë e emisionit i marë sot dhe biseduam bashkë për këtë temë. Suksese në punën tuaj. Të nderuar shikues, ti ruajmë fotografit, ti zhvillojmë, sepse në vitet e ardhme natyrisht që do të na rikujtojnë ndoshta momentet më të bukura të jetës. Këtu po e përmbyllim emisionin për sot. Unë ju falemderoj për vëmendjen tuaj, Imazhi sërish nesër në të njëjtën kohë. Mirëmbëjtje.